vom Ziel in Tony Montana. Kujeni shipet e mia, a jeni mirë. Kisheni, a keni hunger, bok, a jeni tu agjeru. Nëjse, planat e mia për Kosovë. Une e kom njetë më shku në Kosovë me tëjtën korrik, e rri një një mujë më duket. Qfar plane kam, kena më taku me Kadrigurin, Qendrim Gashin, Fatonin, ajt që ka bo lëm lëm. Bom vjen nera. Me Valmir Berishën. Hej, mos ba prek telefonin. Ich keine meine keine reine Zeine. Reine. Ton këta që bujn humor, kena më taku. Edhe e kena plan me vizitu krejt Kosovën, krejt, jo krejt Maqedoni, jo, veç e kam njetë edhe Shkupin me shku me vizitu. Bom vjen nera. Kështë që shumë nice, edhe tash që e kena kit kamerë shumë fort me bu vlogs, çdo ditë kena me munu mu bu, me bu. Shko dresa i gojen. Edhe shumë nice njerëz, kështë që nëse se keni bo subscribe, pashra zutin që tash të është kuha me bu subscribe. Sepse pritni ma shumë video, tash të dhe paku me bli një laptop veç për me bu. Për mi montu vlogat e kejtë të sanat kur jam në Kosovë e rrugës nëse maj e ti që kam më konë wifi katastrofale gjithë kënë ama nështë ta dikun ka ma mira e bujmë në e zgjide qështë të se adventur me bu e që kjo është plani jem për pushimin qështë që vloga kena me bu edhe video kështë taman skeqe me kejta njerëz edhe qaq kam për planet e mija. Ama dhe më sarroni që edhe në qenë kam e shku me bu pak një përshim që atë. Atë kam e shku me një shak e ka emnin Erjanu. Kismet kam e shku me ta edhe me familjen. Edhe një me edhe një sen udhës kam e munu me bu kejt udhën. Atë nëse kam e shku me kejt me bu vlog ton udhën e, i mi u kadzu juve që shashtë e Pacha pacha, sa në vene. Pacha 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 pacha, kishe une pa flas dhe shka. Një me edhe këtu pja u qes një video që kom bo në Instagram edhe mu ka duke fort kështu që pe qes edhe këtu në YouTube edhe ha këqërni. Dete kë kështë asuë shumë vajzu a lajke të bashko jetë në shpejtë me t'jam po. Bom vjen nera. Ok njerë, qa që pata për sëtë, para se më kry videja, kam jo kalzu dy artistat që nuk e kanë publiko në show të madhë, ama e meritojnë ma shumë ata dy. Edhe këta dy janë Fatlindje edhe Kastrioti. Kastrioti e ka emnin si artist Kaz, është i Norvegjisë, shumë i fort, i bën tekstet këtë vetë, muzikën këtë vetë. Kështu që edhe kë Fatlindje që e kam diçka une, është i Kanadës, është shumë i fort, këtë i bën edhe ai vetë. Kështu që nga një jënë shumë të fort, kanë talent shumë. So yeah, shimi edhe nëjë dita java së di kur bëj video. Faleminderit shumë, peace! Used to care much about a lot of things. Thinking on my past, I ain't proud of it. Just sitting on my ass, I was out of it. I should've paid attention in life, instead I doubted it. Life ain't a race, but it's a marathon. That's why I never brought no baggage. I gotta carry on, I guess I never knew where I belonged. I started something and never finished it, I was wrong. I gave it up when I couldn't make it, I was a slob. Had opportunities that could've gotten me really far. I'm getting older, I'm sick and tired, my life is done. No wonder why I'm a fucking bum. Po e vazhdoj, ma bojnë tjertë lese nuk shkanë më na. Po për pas te jenit të ndime nuk po shohë kur zhalindit. Në shkëtiri u mërë mendoj vetëm për ty. Po du me këthikojnë me ti pa ata si. Dina shumë e vetëm nëse pranë se kanë ty. Edhe një shpesë e pata edhe ajo hoci. Në shkëtiri u mërë mendoj vetëm për ty. Po du me këthikojnë me ti pa ata si. Dina shumë e vetëm nëse pranë se kanë ty. Edhe një shpesë e pata edhe ajo hoci. Në shkëtiri.
Un viene ra.